Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Habit mjeku i një orë. Hani pak orizë çdo ditë dhe shikoni çfarë ndodh me trupin tuaj. Edhe pse orizi është një nga ushqimet më të konsumuara në mbar botën, konsumi i shpeshtë ose i tepruar mund të çojë në diabet. Në këtë përfundim doli një studim i kryer nga Shkolla e Shëndetit Publik në Universitetin e Harvardit, Massachusetts, Shtetet e Bashkuara. Raporti botuar në British Medical Journal ose BMJ përfshiu analizat e dy studimeve të kryera në 4 vende, 2 aziatike dhe 2 perëndimore. Një porcion me uriz të bardhë ka pothuajse të njëjtin efekt si ngrënia e sheqerit, thonë studiuesit amerikan. Ata përmendën gjithashtu rritjen e nivelit të sheqerit në gjakë si pjesë e më të menjershme, një efekt që shfaqet gjithmonë pas konsumit të ushqimeve me indeks të lartë glicemik, ku përfshihen edhe buka e bardhë, patatet ose shumica e drithrave. Një analizë u krye në krahasim me urizin kafe. Nga ky varieteti dytë, ekspertëra arritën në përfundim se ai shoqërohet me ndjeshmëri më të madhe ndaj insulinës dhe një rrezik të reduktuar të diabetit, ndryshe nga varieteti i bardhë. Indeksi i glicemik nga ana tjetër është më i ulët se urizi i bardhë, i cili nuk edhe mund të ketë efektet të tuara për trupin. Gjithashtu ekspertët citojnë se urizi duhet jetë pjesë e dietave tuaja për gjithmonë brenda normës dhe asnjëherë në mënyrë të përditshme. Orizi është një nga ushqimet të cilat është të përdorur që në lashtësi. Njerëzit e Japonisë lashtë mund të hanin orizin si pjesën më të madhe të preferuar të vakteve të tyre. Madje, femrat japoneze e përdorin orizin edhe për të paguar taksat e tyre. Sot, nuk mund të imagjinojmë kuzhinën japoneze dhe atë europiane pa përfshirjen e orizit. Orizi nuk është vetëm një ushqim i zakonshëm, por edhe i shëndetshëm për trupin, nëse konsumohet brenda normës dhe gjithmonë në sasinë e duhur. A i do ju ndihmoj edhe në humbjen e peshës. Si pas studimeve është vërtetuar se orizi ndihmon në rënjën e peshës, sidomos orizi ka një ngjyrë kafe. Kur bëhet fjala për orizin e bardh, mund tjetë pak më efektiv për ata që duan të umbasin në peshë. Përdorimi orizit kafe është një mjet shumë i mirë alternativ për shëndetin tuaj duke ju ndihmuar që të reduktoni edhe peshën e tepër trupore. Orizi ju ndihmon që të dukeni më të rinj. Gratë japoneze përdorin ujë orizi për të mbajtur lëkurën më të butë dhe më rinore. Gjithashtu, orizi përmban antioksidant që mbrojnë qelizat e lëkurës suaj nga dëmtimet e shkaktuar prej radikaleve të lira, dhe madje mund të zbusin edhe rrudhat ekzistuese. Orizi e mban zemrën të shëndetshme. Konsumi i orizit rregullisht është një mënyrë natyrale dhe e shijshme për të përmirësuar shëndetin tuaj të zemrës. Për shkak se është një antiinflamator natyral, parandalon krimin e pllakave brendajnëve të gjakut dhe ul gjithashtu edhe rrezikun e zemrës dhe sulmin në zemër ose goditjeve në tru. Orizi mund të ndihmojë gjithashtu edhe në menaxhimin e niveleve tuaja të sheqerit, gjithmonë bëhet fjala për orizin kafe, si një zgjidhje natyrale më të mirë për dietën tuaj. Orizi ju ndihmon me tretjen. Përmbajtja e lartë e fibrave të orizit zvogëlon kapsllëkun dhe ndihmon në rregullimin e sistemit tuaj tretës. Për shkak se shërben si një diuretik natyral, pastron trupin dhe largon toksinat nga sistemi tretës. Ajo përmirëson gjithashtu edhe sistemin tuaj nervor. Nëse orizi konsumohet rregullisht, do të përfitojë gjithashtu edhe sistemi juaj nervor, duke ndihmuar në këtë aspekt edhe në menaxhimin e problematikave tuaja të ndryshme. Sistemi nervor i trupit ka nevojë për vitamina të ndryshme siç janë për shembull vitamina B për të qëndruar të shëndetshëm për shkak se orizi përmban shumë lloje të vitaminave B dhe ndihmon në procesin e tij biologjik. Orizi do ju ndihmojë edhe me rritjen e energjive tuaja trupore. Orizi është një nga mënyrat më të shëndetshme për të rritur energjinë tuaj. Trupi ka nevojë për karbohidrate që mund t'i transformojë ato në energji. Për shkak se orizi është i pasur me karbohidrate të shëndetshme, ai mund t'ju vijë në ndihmë dhe t'jeni gjithashtu edhe më të lumtur. Përfshirja e orizit në dietën tuaj është një nga zgjidhjet më të mira që mund të bëni, por gjithashtu këshillohet që të konsumoni atë të zi në mënyrë që të keni edhe preferencat e larta ushqyese. Orizi është një nga ushqimet më të përhapura dhe mund të adoptohet shumë në për receta të ndryshme ushqimore dhe si një zgjidhje e lehtë për trupin dhe për organizmin tuaj, mund të ndihmojë gjithashtu në përfitime të larta shëndetësore. Orizi është një nga produktet me veti të larta ushqyese. Orizi, si shumë drithra të tjera, përmban ujë, karbohidrate, minerale dhe fibra.
Përqindra e ullët e yndyrës gjithashtu është shumë e rëndësishme për organizmin tuaj. Është një nga produktet me veti të larta edhe për shëndetin e përgjithshëm. Gatimi i orizit në mënyrë të shëndetshme duhet të bëhet gjithmonë i shoqëruar me perime dhe më e këshillueshme nga ekspertët është gatimi i orizit kafë, si një nga zgjidhjet më të mira për dietën tuaj. Orizi është baza e ushqimeve për më shumë se gjysmën e popullatës në botë, por edhe në Shqipëri, në fakt, ato e përdorim në receta të ndryshme, sidomos në tavë me pulë. Dietologët shpjegojnë se orizi ka vlera të larta për shëndetin tuaj, por duhet të bëni kujdes që të mos e tepruni dhe ta konsumoni atë gjithmonë brenda mundësisë së duhur në mënyrë që të merrni cilësinë e vlerave të tij. Cilësia e proteinave të orizi është gjithashtu shumë i lartë. Orizi këshillohet të zgjidhet ai i cili është kafë, sipas dietologëve, është tepër i mirë për organizmin pasi ruan të gjitha vlerat dhe mineralet për organizmin tuaj. Gjithashtu, përdorimi i orizit kafë mund të ofrojë edhe për shkak të përfitimeve të larta vitaminën B1, e cila ndihmon edhe në recetat tuaja, të cilat mund të këshillohen edhe nga ekspertët e mjekësisë. Orizi është një nga ushqimet më të njohura dhe më të përdorura në botë për shkak se orizi ka sasi të konsiderueshme të vlerave për trupin tuaj. Orizi këshillohet të përdoret ai kafë i cili mund të ndihmojë në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Orizi kafë ka vlera të larta për trupin dhe për shëndetin. Orizi kafë ka më shumë vitamina dhe minerale se sa ai i bardhë. Kjo është ndarja e lëndëve ushqyese në një filxhan 202 gram oriz kafë të gatuar me kokra të gjata. Ju do të merrni 1.9 gram yndyr, 248 kalori, gjithashtu 8 mg natrium, 52 gram karbohidrate, 3.2 gram fibër dietike, 5.5 gram protein, 6 gram kalcium, 1 gram hekur dhe magnez 7.8 mg. Vlerat ushqyese të orizit janë gjithashtu shumë të rëndësishme për organizmin tuaj. Një nga mënyrat më të thjeshta për të rritur fibrat në dietën tuaj është duke shtuar orizin kafë në ushqim. Ka rreth 5 herë më shumë fibër dhe më pak proteine dhe kalori se sa orizi i bardhë. Kjo është një arsye pse orizi kafë është zakonisht më i shëndetshëm për njerëzit me diabet. Sipas një përmbledhje të studimeve të revistës europiane të epidemiologjisë, drithrat me fibër të lartë si orizi kafë mund të ndihmojnë në reduktimin e problemit të luhatjeve të sheqerit në gjak të njerëzit që vuajnë nga diabeti tipi 2. Orizi kafë gjithashtu është një produkt shumë i mirë edhe për personat që kanë probleme me sëmundjet e zemrës. Orizi kafë mund t'ju vinë në ndihmë në uljen e rrezikut të sëmundjeve në zemër, falë shumë antioksidantëve të fuqishëm që ai përmban. Orizi kafë ndihmon edhe në kontrollin e peshës së huaj. Njerëzit që duan të kontrollojnë peshën e tyre duhet të përfshijnë orizin kafë në dietën e përgjithshme. Një studim i pothuajse 30.000 të rriturve dhe 15.000 fëmijëve, botuar në 2016 në Nutrition Journal, zbuloi se sa më shumë drithra që hani, aq më të ulët do ta keni peshën tuaj trupore. Orizi kafë gjithashtu është i mirë edhe për shëndetin tuaj të veshkave. Meqense orizi kafë ka kaq shumë fosfor dhe kalium, duhet të kufizohet për ata që mbajnë dietë reale për sëmundjet e veshkave. Një dietë reale zakonisht përfshin kufizimin e natriumit dhe kaliumit me 200 mg në ditë kufizuar me fosforin. Orizi kafë gjithashtu është shumë i mirë për personat që të cilët vuajnë edhe nga problemet e tretjes. Edhe pse fibrat janë pjesë rëndësishme e një diete të shëndetshme, individët me probleme të zorrës së trash mund të përfitojnë shumë nga fibrat e orizit kafë për të ndihmuar edhe në probleme të caktuara kohore. Në këto raste, orizi kafë është një zgjidhje praktike për shëndetin tuaj dhe mund të ndihmojë shumë në këtë aspekt. Orizi kafë nuk ka vlera të larta të arsenikut, por gjithashtu duhet të tregoheni të kujdesshëm me përdorimin e tij në mënyrë që vlerat jenë të shëndetshme për trupin dhe përfitimet jenë të larta për çështjet tuaja imunitare. Orizi kafë është një produkt shumë i mirë ushqyes, ndaj nuk duhet të mungojë në dietën tuaj për shkak të përfitimeve që ofron organizmit. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësoj. Të mos e zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.